Muaj gusht ishte i fryqshëm për nga vizitat e ndërkombëtarve në Kosovë. Duket se çështja hapjes së urës mbi lumin i bën mlodhi shumë gata. Të njëjtën presidentja e vendit Vjosa Osmani priti në takim dhe më sekretarin e përgjithshëm për operacionet të NATO-s, Thomas Gofus. Derisa nga presidenca ka njoftuar se është diskutuar edhe për çështjen e hapjes së urës së ibrit. Në takim me ndihmën e sekretarin Gofus, ndër të tjerë u diskutua edhe për çështjen e hapjes së urës së ibrit. Presidenti Osmani ka përsëritur qendrimin për hapjen e urës, por se ka potencuar rëndësinë e mirëmbajtjes së komunikimit, koordinimit dhe thellimit të bashkëpunimit në mes të institucioneve tona dhe partnerëve tanë të sigurisë, veçanërisht me NATO-n, për hartimin e një plani të përbashkët të zbatimit për hapjen e urës. Presidentja në të njëjtën ditë u takua edhe me emisarin e Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, i cili më pas takoi edhe kryetaren e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, bashkë me kandidatin e kësaj partie për kryeministër Bedri Hamza dhe sekretaren e përgjithshme Vlora Qitaku. Krasniqi tha se në takim diskutuan për zhvillimet e fundit politike në rajon, me theks të veçantë në Kosovë. Emisarin Sarrazin e njoftova se Partia Demokratike e Kosovës është angazhuar çdo ditë në të gjitha nivelet e vendimarrjes, të jap kontributin e saj të parazerv për ruajtjen e interesit të shtetit tonë. Për PDK-n bashkëpunimi mirë me partnerët ndërkombëtar në funksion të zhvillimit dhe integrimit euroatlantik të Kosovës është shteti i rëndësishëm. Kjo vizitë është vlerësuar si një mundësi për të negociuar. Analisti politik Jeton Kelmendi tha se pavarësisht takimeve të një pasnjëshme, të emisarve ndërkombëtar nuk pret rezultate nga to, pasi që është e vështirë të ketë negociata në këto kohë. Sido që të jetë, kjo është e vështirë për të ndodhur sepse jemi mësuar se tani ka zgjedhje, kur këtë punë nuk e ka kryer për 4 vite kryeministri dhe besniku i Kurtit, sigurisht se edhe kësaj radhe jam shumë pak optimist se mund të ketë lëvizje. Sarrazin u emëruan në postin e të dërguarit të posaçëm për Ballkanin Perëndimor në shkurt të vitit 2022, që atëherë ka zhvilluar një sër vizitash në Kosovë dhe në vende tjera të rajonit.